No, we have në takimin e fundit eksperti Bel, Peter Van Hoyt, i u shdrejtuar për fajsuese politik atyre të medjave, si dhe të organizatave jo qeveritare, me një fjalim prekës, duke thënë: "Dimoni fëmijët tuaj të mos kërkojnë të ardhmen diku tjetër." I pranishëm në këtë takim, kolegu Seladin Xhezaili thotë se intenca e grupit të punës është vendosja një servisi të besueshëm publik. De facto e kam përshtypjen se intenca e grupit të punës, por edhe e ekspertit belgësh që të vendoset një servisi besueshëm publik, mirë po për këtë nevojitet në radhë të parë një zgjidhje ligjore e cila do të garantoj pavarësinë politike dhe sidomos financiare, por edhe besueshmërinë profesionale. E kjo në radhë të parë kërkohet nga servisi publik, nga Radio Televizioni i Maqedonisë. Sa u përket çështjeve tjera, përfaqësuesit e partive politike në grupet e punës duket si kanë parafruar qëndrimet vetëm për Komisionin Shtetëror Zgjedhor, i cili do të përbëhet nga 9 antar, 3 do të propozohen nga pushteti, 3 nga opozita dhe 3 do të jenë ekspert me përvojë monitorimi në vende të huaja, e që do të zgjidhen në kuvend me 2/3 në votave. Partitë shqiptare, si ajo në pushtet, ashtu dhe në opozit, do të kenë nga 1 antar, dërsa edhe njëri nga 3 ekspertët pritet të jetë shqiptar. Nuk ka holësi për kompetencat e Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Për pika tjera, ende mbesin dallime të mëdha mes partive politike. Çështjet më të mprehta lidhen me votimin e diasporës. VMRO të punë në pushtet insiston që votimi në diasporë të mbetet kështu siç është, ose në të kundërtën, ka bërë të ditur kryeministri Nikola Gurevski, 3 njësitë e diasporës të shkrinë në një dhe të prodhojnë 20 deputet. Bashkimi Demokratik për Integrim kërkon që vota diasporës të llogaritet brenda 6 njësive zgjedhore në Maqedoni, ndërsa të eliminohen 3 njësitë e diasporës. Ndërkaq, qendrimi i lidhjes social-demokrate është që deputetet e diasporës të mbeten, mirë po, vetëm nëse zgjidhja e tyre bëhet afërsisht me votat të barabarta, si kundër për një deputet vendor. Mesazhi i komisionerit Johanesan është se deri më 6 shtetor duhet të mbyllen çështjet që kanë të bëjnë me paketën zgjedhore. Përfshirë këtu Komisionin Shtetëror Zgjedhor, modelin dhe listat zgjedhore, votimin e diasporës. Kjo me qëllim që të respektohen afatet e përcaktuara me marrëveshjen e 2 qershorit, respektivisht të 15 korrikut, dhe që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme në fund të prillit të vitit të ardhshëm. Në të kundërtën, gjithçka vëhet në pikpyetje.